Është vetëm 18 vjeçar, mirë po talenti i tij në robotik nuk e ka ndalur gëzimorinën që të krijojë rreth 100 pajisje robotike që ja kalojnë moshës së tij. Me të hyrë në shtëpinë e gëzimit, është e pamundur të mos e dish se cila është dhoma e shkencëtarit të ri të fshatit Topanicë të Kamenicës. E mbuluar me pajisje të mbetura teknike, dera e dhomës të 18 vjeçarit vërehej lehtë, ndërsa dhoma brenda i ngjante një laboratori të elektronikës. Me letra e mbetje të ndryshme ricikluese, gëzimi i cili vjon studimet në vitin e parë në UBT, ka rrëfyer për gazetën se si i ka lindur ideja për robotik. Po ideja normal un ka lind para 5-6 vite, normal libra të shkollës, kur e kum po edhe punimin e parë që ka qenë një qartë i thjesht, aty un ka lind ideja, do më thonë një inspiru shumë për shkak se drita që shokoll, do më thonë un ka më ka shti ma shumë me hullum të në këtë drejtim. E do më thonë, pej aty një momenti që e bona qarkën e thjesht, do më thonë punimi parë, fillova edhe me shumë punimet e tjera. Gëzimi me modesti flet për pajisje që ka krijuar. Projekti të maj mirë janë këta robotet. Për shembull këj roboti, e veçanta këti është se është i ndërtuar këtë me letër. Përveç elektromotori, cili është prej hekuri, gjithë roboti është i ndërtuar me letër dhe që ka këtu këtë komandën, plakën që komandojnë në pjesë distancës. Do më thonë, roboti mund me jetë para edhe prapa. Edhe kjo është një robot gati se njëjt me robotin e më pashëm. Edhe kjo është i ndërtuar kryesisht me letër, është në formë të marimangës, si që peshivni, me 6 kom, do më thonë, e vjetë në levizje prej një elektromotori. Me distancë e kontrolloj me këtë mikrokontrollerin, do më thonë distancët që mund me komandu këto është dhe një 10 metra dikon. Në mesin e 100 pajisjeve, gëzimi ka krijuar edhe lojra atraktive të cilat i fasionojnë edhe shokët e ti që e vizitojnë atë shumë shpesh. Po ashtu, ndër projektet e ti është edhe ky poç elektrik që merë ngjyrë interesante kur ndizet. Edhe ndriçimi në dhomën e ti bëhet në një formë interesante. Gëzimi me nostalgji të ëmbël tregon për minjoje që ka marrë për zbulimet e ti. Më e veçanta për të mbetet pjesëmarrja e vitit të kaluar në Amerikë ku e përfaqësoi Kosovën. Kjo minjoje këtu, siç po shihni, është minjoje për prezantimin e eksperimenteve elektrike që e kanë bërë në Kamenicë. Edhe kjo është që më ka ndo shkolla e mesme ku edhe i kam qenë aty, për kreativitetin dhe suksesin e tregun. Kurse kjo që e vlerësoj më shumë është certifikat që e kam marrë e vitin e kaluar në Amerikë për shkak se kam qenë me disa student për garat e robotikës që është marrë në Washington dhe aty kam qenë pjesë e atij grupi që përfaqëson Kosovën me garat robotikës. Ndërsa tani 18 vjeçari po punon në një projekt më të madh i cili është më i kushtueshëm dhe i duhen një jetë më të mëdha financiare. Gëzimi, i cili deri më tani të gjitha punimet i ka bërë me ndihmën e familjes, thotë se kanë vizituar shumë politikanë, mirë po vetëm Begjet Pacolli e kanë ndihmuar financiarisht atë. Njëherë për njëherë prej komunës nuk kom pas diçka ndaj ndihmës për mjete financiare ose për mjete diçka, po përveç se kanë ardhur shumë për me vizitu këtë punën teme, po i vetmi që më ka dalë ndihmë që e kanë bajt pritimin, ka qenë edhe Begjet Pacolli i cili ma ka mundcu që t'i vazhdoj studimet duke ma kryer obligimin për mjetet financiare që duen për fakultet. Mirë po, kjo gjë nuk e ndalon gëzimin i cili ka një vullnet të jashtëzakonshëm për robotikën. Ma dje a i thot se një dyqë preson që mund të bëhet ligjërues për brezat e rinë. Mendoj se po, mund edhe t'i ligjëroj të rinjeve se si të arrije diqka me asgjë. Krejt në fond, gëzimi pati një dhurat për gazetën Zëri dhe na premtoi se nuk do ndalet me kaq. Na premtoi që një ditë emri i tij do të dëgjohet në përbotë.